Unë sa po dalë me një qiktezës, më ka pashu një snap me një djallë që o konë, ta ja bona kushtë sa djallë i dojes. Ku pëtën të që ajo së konë me djallën e dojes? Se me djallë dojes njëri nuk shkon në vila të hinë. Shkon në delë për në kafe edhe në vitës okej, ama me shku me hinë në vila të ta që snapin të hinë në vilë të merë. E nëse ajo e shë që ti në të revi, sa kështë e posë që i fëmi thonë? I kështë a thonë, mojna me pulje si shëke shoshe për ma shumë kërësten heq. Që që doj e emi? Mirë te? Shumë. Shë njetë? Mirë pa thonë. Shë po thonë mirë? Që shtë në kam e të mirë me thonë. Pse i keq a? Alaj më bëllë. Pse? Në kanë trastu shumë qikat. Ska shë njetë? Ska shika në ditë sotit. U me të me thonë si ka po ska heq as një qik në ditë sotit. Pse ska? Ka shumë trastare, besprej me podalin. Shumë herë, jo shumë herë, po shumë intervista i realizoj që të përka dashnija. Edhe që vi njerës më kalzojnë shumë për dashnija, dhe më thonë ti e i trathu, pi femnave. Po. Që ki pos? Po, më ka trathu njona. Njona të ka trathu? Po. Që është trathajnë, qëfar formë të ka trathu? Unë sa po dalë me një qiktezës, më ka pashu një snap me një djallë që o konë, ta ja bona kushtës a djallë i dajes. Ja bona, kalzëm kushtës a djallë i dajes dhe, edhe ja bona, okej, tëngë, ta e, ja këm pas hek odin, ta e më ka pashu atë me dësno pa fejk i qelke, po si ja këm pranu as një her odin, qështë? Ku pëtën të që ajo së konë me djallë i dajes? Se me djallë i dajes njëri nuk shkën ku nuk dohet. Se ku ta ka që snapin nga? Në vila të hinë. Po, vallaj, me djallë dojesën e me djetë em nuk shkën atë njerë kërku. Shkën delë për në kafe edhe në vitës okej, ama me shku me hinë në vila të ta që snopin të hinë në vilë të merë. Që shumë djeve, halëzëm kërë kuptohet e që femna jote është të hinë në vilë me dikon tjetër. Vallaj, shumë keqë. Në ekstremë në keqë. Që sojnë i ndo? E jenë ndo që nënë mujë, që ashtë. Që nënë mujë e në po. Që shka mujë të e shfarë gudzimi ka posë me që në snap në vilë me tjetër. Allah, në se di as vetë qërë gudzimi ka posë, veç kërë e ku më po që atë snap a men ju me të dhe vetë. Dhe që shë bëna nërvëz, pa e ma isha më vejti, së në shfrysha, se se këm posë nga se me posë nga da jo ke këthe nullë ato. Po... Që shë... Pëso në është rast që për një, kërë njësë rastet e dashnisër që dhe rastet më shokujnë. A dhe me së shoku, nuk di që shë me reagu, atë që ka me pyjtë ma shumë, kur të regom, a të lem zemë rasët për atë famë që ta ka për që të ka trathu, se e dim që trathia është gjohë shumë e kjeqe. Vala, unë lem, po. Lem? Po. A ki vujtë për to? E, po, vala, këmë pas vujtë një kokë gjë shumë, se e këmë pas do shumë, po, si a kish vli as me vujtë hesh. E ki po që atë snapër, shemë, hesh ma adin, mës me full as me tas hesh, ka të shu shumë heroda, pas i këmë pranu taj, pis ju më dole me të jem ma mira, adin, se as nuk ishe dësno, pa ka mës që ka dole as hesh, jem ma qejt. A ki po, mas i qeni ndo, a ki po më dojës? Po, e sho, po s'ma një një hesh, por, e bëna që s'pëshë. A lajnë, kam ndjenja. Ki ndjenja? Po, kam qef me full, a modi që s'moj me full. E nëse, ajo e shë që ti në të revi, sa kështë e pos që i mi thonë? I kështë, a thonë, mujna me full, e si shoke shoqe për ma shumë kërësten hesh. Dë më thonë, ish femën tone, munësh me këtë me po shoqe? Po. Munësh? Po. Pi dashnis, e kështët. Ti mundesh atë vojzen me këthy e ki posi shfa më të katra thu po, me bo shoqe mundesh? Po, maj me bo shoqe, adin se e një në laja më ngejsën tem se është dikush që e ka madhë atë familje soj dhe që shumë atë vujtë për ty po e pi prendur me zhulejta me kësi sene e i këmë thonë Allah nisë këmë qa mi bo se si këmë thonë më më trathu po ka desh me bo trathti e la e ka bo po vishë të katra thu edhe ti po thu që maj me bo shoqe po, maj me bo shoqe pi shoqnisë rrjedh dashnija, a pi dashnisë shoqnija që e kuptove që e të rathu. Po, kur të shem e tjeti në rrugë atë, edhe që s'thull, e din që t'ka të rathu. Kur të ashtë një unë i tjetëri durën për mas, edhe një më konë do me thonë trotor të këqyr, do me thonë asë nuk më kaj pragime me full asenet e. E ka ditë momi em, e kanë ditë kejtë, për minutit e mu që ju e lënë prejnë, bëj ke senet, që shtë senet pa lidhje. A mu ala fëtë të sojnë telefoni kam si fshinë. Qështë je vlo? Mirë. A e mirë? Mirë. Si gjallëri, mashallah. Mashallah, zërë. Kohet kjena? Jena, jemi e valisë. E valisë. Po. Tregom, punt me dashni shka i ki, sone kom që me vetë shumë për dashni. Për dashni e di që di me vetë, me dashni kërka heq. Pse? Se do senet pali dhe i pojnë qikat në ditësutit. Se do senet pali dhe që në të i bu qikat në ditësutit. Po. Jënë trahti jashtë e para. Je trahtu në herë? Po, jënë trahtu në herë. Jënë njerë, po shumë herë. Shumë herë i Kur e të rathu për herën e fundit për femnës? Herën e fundit më të rathu para 2 muje që është t'i shkat 2 muje pak jove ka 2 muje pak jove, që e kuptuva që e të rathu? Që e kuptuva?
Po, kur të shëmë e tjetin rrugë atë, edhe që s'thull, e din që t'ka të ratu. Kur të ashtë një unë i tjetëri dhurën për mas. Më thonë një ikon lidhje edhe ti ki pa fangën tonë, dorë për dorë me dikon tjetër? Po, edhe një kon të më thonë trotor të këshy, dhe më thonë asë nuk më pe pragime me full asem e të. Dhe më thonë në kom posa tonë snap, kom full me të, e krejt, e ka ditë momi jem, e kanë ditë kejt, edhe shë që nuk për reagën a janë në thujza, në isha si me kon trotor a ish kënej, për minotit e mu që ju e lëmprenet, bëj kësene, që shtu sene pa lidhje. Minotit të undim? Po. Të regom që njeve të në ato momente kër e pove që femna që ti full me ta, është ullë lëmprenet dikuj tjetër? Po. Të reagimi është shumë kesh. Në mërzit, po alë i mërzit për ta. Në mërzit, a ki vujt? Jo, me vujt, këm vujt, normal, qa me kojt jo. Me mërzit, me mërzit në ekstrem shumë. Se këm dosht si me dosht që 20 djetë e këm dosht në ato. 20 djetë e i dosht? Po jo, nuk këm dosht që 20, po kështu më aden e këm dosht. Si me kom mëti. Po këm dosht, e këm posë në zemë shumë fellë e këm posë. Ato këm posë tjera veç për sojnë aden. A i ke pëjtë mos anë ina pëse vunë e ki gjestë para me e? Po e bona, smik të ke fjollë me lajke like, si në zene, vene, qështu, aden. Edhe... Pse ka bua të sen? A kina i... A ta me menja për na i sen që e ka bua jo ki të rathi? Veç, sa për mu prish me ta din... Veç mu dopi te e ka bua ki të sen? Po. A mu halo fotë të sojnë telefoni kam si fshin. Halo i ki? Po. Pse si fshin? Si fshin se këne du me zemër nuk e arrej qas letë që arrojnë da. Din... Nuk... E hi ki pizemër në skorë. Kur që ne i pizemër në skorë? Jo. Të regom nësa jo e shre që t'intervi, sa kështë e posë që e fëmjë dhëmë publikisht? Ty bes... Më këthy së një thëmë, më këthy se më ka thy njerë zemrën, veç i shola rrugë e orit, e i shola e e vëzotit gjithë, dhe të mirat një të coj. Do shtë akon ma hajtë për ty që largu për jetës tonë. Nëse një person, nëse zotin një person të largon për jetës tonë, ti që ka po, që ti s'ki po. Këm po s'tjera veç për sojnë, abdin. A i ki pytë masë anina pse vune ki gjestë para me e? Po e bona, smik të ke fjollë me lajke si në sene, vene, qëtë, abdin. Edhe... Pse ka bua të sen? A kina i... A ta me menja për na i sen që e ka bua jo ki të rathi? Veç, sa për mu prish me ta... Veç mu dopi te e ka bua ki të sen? Po. A mu halo fotët e sojnë telefoni kam si fshin. Halo i ki? Po. Pse si fshin? Si fshin se këne du me zemër nuk e arrej qas letë që arrojnë da, abden. Nuk e hiki pizemën në skorë. Kur që ne i pizemën në skorë? Jo. Të regom, nësa jo e shre që ti intervi, sa kështë e posë që e fëmjë dhëmë publikisht? Ty bes... Më këthy së një thëmë, më këthy se më ka thy njerë zemrën, veç i shola rrugë e orit, e i shola i e vëzotit gjithë, të të mirat një të coj. Do shtë akon ma hajtë për ty që largu për jetës tone. Nëse një person, nëse zotin një person të largon për jetës tone, di që ka po, që ati s'ki po e ka një që ati s'ki një. Këm po s'tjera veç për sojnë, abdin. A i ki pytë masë anina pse vune ki gjestë para me e? Po e bona, smik të ke fjollë me lajke si në sene, vene, qëtë, abdin. Edhe... Pse ka bua të sen? A kina i... A ta me menja për na i sen që e ka bua jo ki të rathi? Veç, sa për mu prish me ta, din... Veç mu dopi te e ka bua ki të sen? Po. A mu halo fotët e sojnë telefoni kam si fshin. Halo i ki? Po. Pse si fshin? Si fshin se këne du me zemër nuk e arrej qas letë që arrojnë da, abdin. Nuk e hiki pizemën në skorë. Kur që ne i pizemën në skorë? Jo. Të regom, nësa jo e shre që ti intervi, sa kështë e posë që i fëmjë dhëmë publikisht? Ty bes... Më këthy së një thëmë, më këthy se më ka thy njerë zemrën, veç i shola rrugë e orit, e i shola i e vëzotit gjithë, të të mirat një të coj. Do shtë akon ma hajtë për ty që largu për jetës tone. Nëse një person, nëse zotin një person të largon për jetës tone, di që ka po, që ati s'ki po e ka një që ati s'ki një.